Tash kjo në me të vërtet... Koordinatori i PS-së në Shkodër, Agim Shimaj, është kundër përgjigjur deputet Esmir Moza Hafizi për deklarimit e saj në lidhje me manipulimin e procesit të votimit në referendumin e Partisë Socialiste. Jam i habitur, tha koordinatori Shimaj, nga deputetja Hafizi. Tash kjo në me të vërtet kam me shumë i habitur nga deklarimet publike të zonës Hafizi për parregullsi në procesin e referendumit. Nuk e kuptoj cilat janë të parregullsi, pasi listat janë ato që janë të shpallur publikisht, janë të lexueshme. Le të vi zonja Hafizi apo dikush tjetër dhe ti të rregoj cilat janë parregullsit në lista, le të rregoj se cilat janë parregullsit në votim, pra të evidentoj cilat janë parregullsit, se unë nuk e kuptoj cilat janë parregullsit. Edhe gjithkush është i lirë, po e vëzhgoni nga afër, votim masiv, me qindra vetë kanë votu deri tani në këtë moment, me qindra. Pra nuk e kuptoj cili është manipulimi. Sipas koordinatorit Shimaj, s'mundje të gjithë partia gabim dhe vetëm deputetja Hafizi me grupin e saj të vogël të kenë të drejtë. Është një grua intelektuale ndërruar, dhe do t'i thoja që nuk është mundur që një parti e tonë me mija antarë të jetë gabim dhe një deputet me një pjesë të vogël mas vedit të jetë, dhe më thanë, të ketë drejtë. Unë uroj që zonja Hafizi, si deputetja jonë, na përfaqësojmë parlament ndenjësisht, si që takon, por jo të na sulmoj për parregullsi të cilat në të vërtet nuk ekzistojnë. Personi që është ndryshuar në komision, tha koordinatori Shimaj, është larguar drejt Italisë dhe duhet zëvendësuar. Ndryshimi i komisionit, një person është larguar në Itali, është zëvendësuar një tjetër nga komisioni zgjedhor i bashkisë, nuk e di. Nuk besoj që përbën në i problem me zëvendësu një person tjetër, aqë më tepër kur janë antarë Parti Socialiste. Nuk mund të hidhen dyshime me njerëzit e Parti Socialiste. Ky reagimi i koordinatorit të PS-së në Shkodër erdhi pas akuzave të deputetes Hafizi për parregullsi dhe mungesë informacioni nga komisioni që organizon procesin e votimit në referendum.